Vetëm pak dit nga skadimi a fatit për miratimin e tre ligjeve që kushtëzojnë marrën e statusit kandidat për në bashkimin Europian. Kryeministri Berisha nga qargu i Beratit i ka bërë një tjetër thirrje opozitës të bashkojnë votat në parlament. Shefi ekzekutivit ju referua për vjetorit jubilar të pavarësisë për t'i apeluar Partisë Socialiste të mos pengojë ëndrrën europiane të shqiptarve. Ky 100 vjetor na fton zoti Rama. Të marrim përgjegjësit tona, mos mendo ti se duke përdor forcën e të shkuarës për të bllokuar shqiptar, do të shpërblesh në qershor. Je krejtësisht gabim. Ndaj dhe zoti Rama, mos mendo se do mund t'i ka bosh ti për hir të Faqen Drekos apo të Kamosh Ruçit dhe të mbash peng ligjet që duhen për proces të integrimit. Këto deklarata, kryeministri i bëri gjatë inaugurimit të punimeve në rrugën Vrion Qereshnik në Berat, me vlerë rreth 180 milion lek. Zoti Berisha o premtoi qytetarëve Berata se do të asfaltohet çdo metër rrugë në të katër anët e qarkut. Rruga e rikonstruktuar përshkon një nga krahinat kryesore të rritjes dhe kultivimit të ullirit, me një popullsi rreth 2000 banorë.